Për ndër të muajit Ramazan i cili përcjellet me vepra bëmirëse, emisioni 05 së bashku me televizionin Festina do të ndajnë 30 pakë ushqimore nga një në ditë për familjet në nevojë. Ekzongashi, autori e emisionit, ka bërë të ditur se për krahës të kësa iniciative janë sponsorët të cilët e mundësojnë realizimin e emisionit. Emisionin 05 dhe televizioni Festina kanë marrë iniciativen që çdo ditë gjatë muajit të shenjtë Ramazanit të adhurojnë së paku nga një pakë ushqimore. Pra, çdo ditë Ramazanit janë 30 pakë të ndara nga emisionin 05 dhe televizioni Festina. Njëkohësisht vlen ciket se edhe Basmarket është një ndër sponsorët kryesor të emisionit, po ashtu edhe siç është i kësaj iniciative. Po ashtu ka dhe sponsorat tjerë, qëllimi kryesor ka qenë që sa do pak në mundësi tuna ti gëzojmë ato familje cilat ka nevoj gjatë muajit të shenjtë Ramazanit. Po shpresojmë që kjo iniciative jona do bëhet traditë në emisionin 05 dhe televizionin Festina dhe do vazhdohet edhe viteve tjera. Pra, mirë po qëllimi është që viteve tjera mos të jenë vetëm kaq pako, por të jetë në numër më të madhë. Ndërsa është viti i parë ky dhe këtu kanë qenë mundësi tuna dhe ishte dita e parë e Ramazanit vërtet një ndjenjë mirë kur posh gëzimin e atyre familjeve që morën pakot. Ndërkaq familjet përfituese janë përcaktuar në bashkëpunim me Hoxhën Naim Rexhepi. Emisionin 05 dhe televizionin Festina janë duke bashkëpunuar për këtë iniciativë me Hoxhën e nderuar Naim Rexhepi, i cili po na ndihmon në përzgjedhjen e familjeve nevojtare. Po ashtu më një herë pas publikimit të videos së parë në rrjetin social Facebook, kemi marrë shumë mesazhe nga familje nevojtare dhe numri është jashtëzakonisht i madh që nuk mund ta mbulojmë asë si atë numër, mirë po ne në bashkëpunim me Hoxhën do mundohemi që t'i zgjedhim disa familje që kanë më shumë nevojë. Paku ushqimore përmban produkte esenciale në vlerë deri 30 euro.